Elsi Rexha, Digitalb. Elsi, një kundërshtar në letër i lehtë, zakonisht na kanë hapur probleme të tillë kundërshtar. Si është skuadra, pra si është përgatitur për nesër dhe a do të jemi agresiv, do të jemi më shumë kërkues përpara portës, cilat kanë qenë udhëzimet e dhëna dhe nga stafi? Përshëndetje. Tani ka shumë kohë që nuk ka ma skuadra të lehta, sepse me të vërtet gjitha skuadrat kanë fillu të luajnë mirë futboll, edhe pse nuk kanë emra, prapë se prapë janë fuqizu, kështu që duhet t'i kemi kujdes. Kemi pas shumë pak ditë, veç një ditë kena pas për të punu, kena punu më shumë me video, po besoj që me ndihmën e trajnerit ton do arrijmë të sistemojmë ato 2-3 gjëra që ndoshta nuk na kanë funksionuar në ndeshjen e kalume dhe shpresoj që këtë ndeshje të shënojmë para portës. Endrit Sauku, Televizioni Klan. Elsi, ti je veteran dhe je ndeshur disa herë me Luksemburgun. Në ndeshjen e fundit me Italinë, Luksemburgu ishte një kockë e fortë, pavarësisht se kishte përpara lojtarë të rinj, po gjithsesi është Italia dhe nga një trajner që e njihte. Si do të jetë e mundur, domethënë, që të kalohet ky kundërshtar, të arrijmë të realizojmë dhe të mbrohemi, se edhe rrezikuan në këtë takim? Po, është e vërtet, po siç thash përpara, në fushë jena gjithë njësoj, jena 11 kundër 11, kështu që nuk është të thonën që nëse ti je Italia do fitosh lehtë me Luksemburgun ose Shqipëria kundër Luksemburgut, sepse me të vërtet ato kanë lojtarë që kanë kualitet, janë përqendruar, kështu që ne duhet të kenë 120% përqendruar më shumë se ato për të arritur të fituar ndeshjen. Përshëndetje, Sabina Mete, RTS Sports. Elsi, ndonëse pak herët për këtë pyetje, megjithatë si është atmosfera brenda grupit me ardhjen e trajnerit të ri? Keni bërë stërvitje, vim pas humbjes me Izraelin, ju jeni më në brendësi të skuadrës, çfarë atmosfere ka brenda ekipit kuqezi dhe a keni një thirrje për tifozët? Ndonëse miqësori duhet jenë të pranishëm për të mbështetur kombëtaren kuqezi. Faleminderit. Atëherë, ambienti është shumë mirë, sepse trajneri ka pak kohë që ka ardhur, kështu që ambienti me të vërtetë është pozitiv. Trajneri është një trajner pozitiv që të jep një energji të mirë, një trajner që do të që na mësoj një lojë më të re, më agresive, një lojë që ndoshta është më bukur në sensin që një lojtar që nëse je në fushë është më bukur ta luash të lojë agresive, që mund të ke mundësi me shënu më shumë gola. Ambienti është shumë mirë, çunat janë gjithë gati, ndeshja kalume shkoi keq, po të them drejtën, personalisht unë mendoj që kemi bërë një ndeshje të mirë, thjesht kur kishim ato okazionet e golave nuk arritëm të shënojmë dhe futbolli kështu është, nëse ti nuk shënon, e pëson një herë dhe mbaron ndeshja 1-0 dhe duhet sigurisht të analizojmë dhe gabimet që kena bë, po ta dim që edhe kena bërë gjëra pozitive. Tifozët unë uroj gjithmonë që stadiumi të jetë plot, sepse në vërtet në kombëtare ne vim pak herë dhe atëherë që vim unë gjithmonë duhet që ta shoh me tifoza, t'i shoh ato ngjyrat kuqezi. Shpresoj që këtë ndeshje të vinë shumë tifoza, sepse neve na ndihmon shumë si neve personalisht dhe kombit ton të tregojmë që tifoza shqiptar janë gjithmonë gatshëm për kombëtaren. Elsi, Krizi Sejatllari, Klan News. Dua të pyes, nga ajo që pat me Izraelin, ato ndryshime taktike si në rreshtim apo ndryshime të tjera, mendon se mund t'i përvetësojmë sa më shpejt apo do të na duhet një kohë e gjatë për të shkuar te rreshtimi i ri apo te automatizmat e reja? Jo, nuk duhet kohë e gjatë, sepse ne jemi profesionista, jemi lojtar me eksperiencë, ka lojtarë dhe të rinj, po jemi profesionista pika parë, duhet ta dim që duhet të ambientohemi me trajnerët e ri. Kombëtarja kështu është, kombëtarja nuk është se ke shumë kohë që ti tulesh në fushë të përgatitesh një ndeshje, kesh një vit siç ke me skuadrat. Kështu që jeni aq të zgjuar dhe profesionistë që duhet ta kuptojmë zgjidhjet që don trajneri, ta kuptojmë atë që kërkon trajneri. Trajneri është duke na kuptuar dhe neve, sepse duhet të dish se edhe trajneri duhet të njohë karakteristikat e lojtarëve që ka përpara ose mbrapa. Po kam shumë besim që do arrijmë sa më shpejt tek loja që don trajneri dhe të tregojmë që dhe ne mund t'ja dalim të bëjmë pak më sulmuese. Përshëndetje, OCRD Panorama Sport. Të shqetëson fakti që nuk kishte asnjë gjuajtje brenda në kuadrat portës dhe kjo vjen nga nxitimi, nga presioni i sulmuesve apo nga mënyra se si luajtët ndeshjen me Izraelin? Nga mënyra si luajtme, ne kishim shumë raste për shënu. Pastaj gabimet para portës janë pjesë e lojës. Një sulmues mund të bëjë gol për 50 metrash, si mund të edhe ta gojë një gol nga 1 metër nga afër portës. Po ne, si thash, duhet jena pozitiv, sepse mendimin e këtij trajnerit besoj që do kemi shumë raste për shënu. Thjesht duhet besoj që sulmuesat tonë të të lirohen pak nga nga presioni që kanë sepse e dimë se Shqipënia nuk është se shënon shumë gola. Unë shpresoj që lojtarët e ri si Broja, Mehmeti që ishin ndeshjen e kalume dhe tjerë që do luajnë Daku ose kush kush do luajnë, ta dinë që mbështetjen tonë e kanë në afër, nëse gabojnë do e riprovojnë dhe shpresoj që t'ia dalin herët a vonë. Manfo Prokopi, Syri Televizion, si lojtari me më shumë eksperiencë në kombëtare, si ju duket deri tani puna me trajnerin e ri dhe a është a e shihni të mundur arritjen e objektivave që janë fitimi i Ligës së Kombeve dhe kualifikimin europian me trajnerin e ri dhe loja që ai kërkon prej jush, pra kërkon një presion lart, por me Izraelin u vu re që patëm hapësira nga pas. Sa mund ta realizojë skuadra planin e trajnerit? Po, tashi kohë kohë nuk është se kena edhe shumë kohë, po as pak kohë, po duhet thjesht ta ta ekuilibrojmë këtë pjesën e e ardhjes së trajnerit të ri me ikjen e trajnerit të vjetër, sepse normal kena kalu nga një modul që kena pas ba me tjetrin një modul të ri, që duhet ta kuptojmë sa ma shpejt, është një modul që mund të sulmojmë më shumë, ke më më kënaqësi ndoshta të luash lojën sepse ke për të pas më shumë raste për të shënu. Unë besoj tek kjo zgjidhje e trajnerit, besoj tek forca e ekipit, unë shpresoj dhe dhe ëndërroj që të kualifikohen edhe një herë tjetër te tek Europiani tjetër, si dhe të fitojmë National League, po deri në atë kohë kemi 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 kohë që ta përgatisim veten, kemi edhe ndeshjen nesër kundër Luksemburgut, kështu që besoj që koha do flasi vetë. Elsi edhe një pyetje tjetër, si është për ekipin, sa e ndjeni dhe ndryshimin e trajnerit jo vetëm në mënyrën e lojës, pra mënyrën e stilit të lojës, por dhe faktin që kalojmë nga një trajner që diktonte pothuajse çdo pasim, ishte prezent me me fjalët e tij në në fushë, tek një trajner që është më i qetë dhe ndërhyn shumë shumë rrallë në komunikim me lojtarët. Atëherë, kjo është një gjë, besoj, më shumë personale çdo lojtarit, sepse nëse mu për shembull nuk është se më ndryshon shumë ndoshta ta kem një trajner që më flet çdo minutë, sepse ti në lojë je koncentrum, normal pastaj është ndam pjesa e parë mbaron, ik në dhomë zhveshjes, aty besoj që është momenti që ti duhet flitësh me lojtarët dhe të sistemosh gabimet. Pastaj është dhe ndjenja si ta kenë trajnerin, nëse trajneri do flasi, do flasi, nëse s'do flasi, ne jena lojtarët, jena në fushë, ne e kena topin në këmbë, kështu që duhet jemi ne ato që duhet të të analizojmë ndeshjen nga brenda. Tjetër rekord 100 ndeshje, nëse luani domethënë jeni zotëria i 100 i kombëtares. Unë shpresoj që të luaj, këtë e din trajneri, është një një krenari dhe një ëndërr për mua që ose unë do arrij ndeshjen e 100 nesër, sepse që i vogël kam pas thjesht ëndërr të luaj me kombëtaren, jo më që të arrij të luaj 100 ndeshje me me këtë fanellë, kështu që për mua do jetë një nder dhe një krenari e madhe. Mirë.